Uniformat blu të lezhës kanë vënë në prang dy persona pasi dyshohet se kanë abuzuar seksualisht me një të mitur. Sipas burimeve policore, bëhet me dije se është arrestuar Taulant Ndreca dhe Valentin Kola në fshatin Bllok të lezhës për veprën penale marrëdhënie seksuale me dhunë. Sipas policisë, ngjarja dyshohet të ketë ndodhur në fshatin Bllok. Dy të rinj dyshohen se kanë detyruar 17 vjeçaren nën presionin e dhunës psikike që të kryejnë marrëdhënie seksuale me ta. Nga rrëfimi i 17 vjeçares mësohet se ngjarja ka ndodhur në datën 4 nëntor, por denoncimi është bërë mbrëmjen e djeshme. Ndërkohë, policia ka shpallur në kërkim një tjetër person, identiteti të cilit ende nuk bëhet i ditur. Një person i pajetës gjendur sot në hotelin e qytetit të Sarandës. Mësohet se viktima është Tefik Telo, banues në qytetin e Fierit. 58 vjeçari është gjendur i pajet nga punonjësit e shërbimit të hotelit ku qëndronte. Dyshohet se Telo ka tentuar të kalojë kufirin në këmbë, po për shkak të motit të keq ka qëndruar në hotel për të kaluar natën. Nga të dhënat paraprake të ekspertizës bëhet me dije se 58 vjeçari humbi jetën si pasojë një ataku kardiak. Dy të rinj të cilët udhëtonin me një motorciklet kanë mbetur të plagosur rënd pasi u përplasën me një automjet. Të rinjt janë identifikuar si Klodian Doi dhe David Pietri, të dy nga Rrilla. Policia e Lezhës, e cila mbërriti menjëherë në vendngjarje, bën të ditur se shkak për aksidentin është bërë shpejtësia e madhe me të cilën udhëtonin dy të rinjt, të cilët kanë goditur nga pas një automjet tip Forestrat me targa AA315DU, që drejtohej nga Tonin Brunga. Dy të rinjt janë dërguar menjëherë në spitalin rajonal të Lezhës, ku janë nënshtruar ndërhyrjes kirurgjikale, nga ku bëhet e ditur se janë jashtë rrezikut për jetën.